Thënë thjesht, rreshtet e dendura të fundjavës mbushën hidrocentralet dhe kursyen shumë para, që në të kundër do të ishin shpenzuar për import. Kjo vlerë llogaritet në miliona euro me çmimet aktuale të tregut. Niveli i digës matet në lartësinë mbi nivelin e detit, por thelbi është se sa më shumë ujë në liçene, aq edhe më shumë energji në dispozicion, e quajtur rezervë. Rezerva energjetike në datën 14 shtator ishte 435 gigawatt-orë, apo gati sa një muaj konsum. Pas shirave intensiv të fundjavës, kjo rezervë shkoi në rreth 485 gigawatt-orë, ndërsa sot është rreth 471. Gjatë ditëve të fundit, çmimi i energjisë në bursën hungareze ishte mesatarisht 390 euro për njësi. Në kaskadën e Drinit brenda pak ditësh, u shtuan 50 gigawatt-orë, pa llogaritur pjesën që shkoi për të prodhuar energji elektrike. Pra, në total, shiu i dhuroi Shqipërisë mbi 20 milion euro. Sot, kesh po prodhon të gjithë energjinë e kërkuar për konsum në vend, pa nevojë për import, ndërsa po depozitohen në Kosovë edhe 560 megawatt-orë, sasi e barabartë me 1 orë konsum në vendin fqinj, që vuan nga ndërprerjet e energjisë. Por duke filluar nga 21 shtatori deri në fillim të javës së ardhshme, kesh do të shfrytëzojë energjinë e blerë në Ankan ditën e hënë, kjo për t'i dhënë edhe një frymëmarrje më të madhe kaskadës në pritje të rreshjeve të radhës. Për këto 5 ditë energji, kompania shpenzoi 10.2 milion euro, duke bler me një çmim mesatar prej 435 eurosh për megawatt orë.